Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Kam paratisa me dashnorin ditën e dasmës. Edhe sot, kur e them me zë të lartë, më duket si një fjali që nuk duhet të ekzistojë, si diçka që sfidon gjithçka që më kishin mësuar, nderin, bindjen, frikën dhe heshtjen. Por ajo ditë nuk ishte fillimi i turpit tim, ishte fundi i burgut tim. Dasma ime kishte nisur më herët, shtëpia ishte mbushur me gra, me zëra, me këngë që nuk i ndjeja. Më veshën me fustanin e bardhë, më rregulluan flokët, më vendosën buzëqeshjen me detyrim. Të gjithë thoshin se isha e bukur, askush nuk pyeti nëse isha e lumtur. Martohesha me një burr që nuk e doja, një burr që ishte zgjedhur për mua, i mirë, i sigurt me emër. Askush nuk tha kurrë me zemër. Zemra ime ishte diku tjetër. Ai ishte njeriu që nuk duhej të doja, ai që më shikonte si njeri, jo si pronë, ai që më dëgjonte, që më linte të flisja pa më ndërprerë. Dashuria jon kishte lindur në heshtje, në shikime të gjata, në fjalë të pathëna. E dinim që ishte e ndaluar, e dinim që mund të na shkatronte, por nuk mundëm ta ndalonim. Ditët para dasmës ishin ferr, çdo natë flisnin fshehurazi. Zëri i tij më dridhej. Nëse martohesh të humbas përgjithmonë, më tha ai. Unë ndërkoj qaja, i thosha se nuk isha zgjedhje. Familja ime nuk do të ma falte kurrë dhe do të isha e përjashtuar, e përgojuar dhe e fshirë. Por ai më tha diçka që më ndryshoi jetën. Po veten, a do ta falësh? Atë mëngjes, ndërsa gratë më rregullonin, duart e mia dridheshin. Zemra më rihte aq fort sa mendoja se do ta dëgjonin të gjithë. Çdo hap drejt altarit më dukej si hap drejt një jete që nuk ishte e imja. Në xhepin e vogël të fustanit kisha një letër. Vetëm një fjali. Jam poshtë. Nëse vjen tani, ikim. Nëse jo, nuk do të kërkoj më. Ora po afroi. Muzika filloi. Të gjithë u ngritën në këmbë, babai më mori për dorë. Dora e tij ishte e rëndë, e ardhmja ime ishte e mbyllur. Dhe atëherë u ndala. Gjithçka u bë e heshtur brenda meje. Mendova për jetën që më priste. Një shtëpi pa dashuri, një trup që do të jetonte pa shpirt. Mendova për veten time pas 10 vitesh duke u pyetur pse nuk pata guxim. I lash dorën babait dhe u ktheva mbrapsht. Dikush bërtiti emrin tim. Dikush qeshi nervoz, dikush mendoi se ishte shaka, por unë vrapova, me fustan të bardhë, me lot në sy, me zemër që më dilte nga krahë rori. Ai ishte aty, kur më pas syt u mbushën me lot. Nuk tha asnjë fjalë, më hapi derën e makinës dhe unë hipa. Pas nesh dëgjova thirrje, mallkime, emrin tim që shqyej në ajër. U aratisa me dashnorin ditën e dasmës. Rrugës qaja, jo nga pendesa, por nga frika. Nuk e dija çfarë na priste. Nuk e dija nëse do të kishim shtëpi, para apo mbështetje. Dija vetëm një gjë, nuk po gënjeja më veten. Humbëm shumë, familjen time, miqt, emrin tim në qytet, u quajta e turpshme, e pamoralshme, e humbur. Disa dyer nuk u hapën më kurrë për mua, por fitova diçka që nuk blihet, të drejtën për të jetuar jetën time. Dashuria nuk ishte për rall, kishte vështirësi, frikë, net pa gjumë, por ishte e vërtet. Dhe çdo mëngjes që zgjohem pranë tij, e di që ajo ditë e çmendur nuk ishte gabim, por ishte shpëtim.